Ky është stacioni i pompave në fshatin Koshtov të Mitrovicës, nga ku furnizohen banorët me ujë të pishëm. Por banorët thonë se gjysma e fshatit nuk furnizohet fare me ujë, me çras detyrohen të gjejnë alternativa tjera siç është hapja e puseve. Ata thonë se mungesa e furnizimit me ujë për të gjithë fshatin nuk po bëhet, për shkak të vjetërsisë të pompave. Sa të ka ujë, ne nuk e përdorim puset. E tani ujë tani se po rrin omull, dhe më thonë se përdoret, pa janë një farë edhe ujë në banorën, edhe pse për shembull përpara kanë qenë 15 tash edhe ujë të ka nisë. Më prisë, njerëzit janë mësuar me ujë sjellse ashtu, mirë po tash, në të vërtet, nuk e di. Edhe banorët të tjerë thonë se prej rreth 2 vitesh përballen me vështirësi të shumta për shkak të mungesës së ujit. Uji është pika kryesore. Njeriu si të qëhet me nxez dhe mbrëmje, ujë pika kryesore. Do thotë që qa, kjo është me keqe se neve jemi, ibrin e kemi, plus 2 kanalin e ujës kemi. Por nga ujësillësi i Mitrovicës, thonë se mungesa e furnizimit për një pjesë të fshatit Koshtov, nuk është si pasojë e dëmtimit të pompave, por që ata nuk janë duke i kryer pagesat. Kjo nuk ka të bëjë me dëmtimin e pompave. Javën e fundit ka pasur problem për shkak të pompave ku pritet të rregullohen nesër. Problemi qëndron tek pagesat. Banorët e atij fshati le të paguajnë ujë aq sa marrin, pastaj rregullohet kjo çështje. Kanë krijuar një borxh të madh derisa nuk janë duke kryer obligimet e tyre si konsumator. Janë rreth 400 shtëpi në këtë fshat, që sipas banorëve, gjysma e tyre kanë mungesë të furnizimit me ujë të pishëm.